Uroj të jetë një mëngjes të jeni zgjuar sa më mirë sot. Ne në fakt kemi ardhur në Teatrin Metropol për të takuar dhe për të zhvilluar një bisedë me regjisorin Castro Tramullari, sepse deri në fund të sezonit do të zhvillohet, do të vihet në skenë në fakt një dramë, Shpërthimi i qenit. Zoti Kastriot, faleminderit që na pritët. Ju faleminderit juve. U shkëputët edhe nga puna edhe nga provat. Në fakt për të bërë një prezantim të dramës, kush e ka shkruar këtë dramë dhe cili është subjekti i saj? Në fakt, kjo është një komedi dramatike, e shkruar nga Sean Clark, është një autor mjaft i njohur, i cili jep mësim në Akademinë e Filmit në Los Angeles. Është amerikan. Po, teksti edhe tema natyrisht është amerikane. Është një autor që është mjaft interesant, përgjithsisht ai lëvron subjekte filmash me Halloween, është dhe pedagogi filmit. Studentët nga përshtypjet e tyre japin mbresa të jashtëzakonshme për të. Është mjaft aktiv, është pedagog, është regjisor, është skenarist filmash, është shkrimtar komedish, dramash. Kështu që ka një background të admirueshëm. Pjesa e shkruar, Shpërthimi i qenit e shkruar në 1984, në ato. Ka qenë një periudhë kur në Amerikë shtroi çështja e madhe e një lloj çorientimi, çfarë problematika e shoqërisë që shtroi atëherë ishte se forcat ndryshme në përgjithësi ishin të paorientuar apo vinte kërkoj një angazhimi i madh i strukturave shtetërore dhe sociale për t'i dhënë udhë një lloj ngërçi që në atë periudhë ishte mjaft i dukshëm sepse në fakt nuk ishte ardhur ende rënia e komunizmit dhe kushtet të tjera. Subjekti, fabula e kësaj komedie dramatike, komedie errët në fakt është, qëndron në një plekset aje ka marrë në një familje provinciale, ku në përgjithësi rrymat e reja, tendencat e reja të zhvillimit nuk kanë hyrë, ndjeje nevoja e një lëvizjeve të shoqërore, erave të reja që do duhet ta shkundin këta ambient. Shënë këto, le themi, ngjarje provinciale, periferike që ndodhin në rrallë dhe janë thjesht një e veçantë, një ngjarje veçantë familjare, apo ishte diçka e cila ndodhte rëndom në ato vite? Kjo është bazuar mbi një ngjarje të vërtetë. Diku atje në një provincë, në një familje, një çunk ishte shpërthyer një qen dhe ngjarja është bazuar, subjekti është bazuar mbi ngjarje të vërtetë. Ai autori thot se ja kishte treguar dikush dhe kjo intrigoi për të bërë këtë komedi dramatike dhe tragjike. Dhe kështu kishte ndodhur, sikur se ndodhin ngjarjet dhe në këtë pjesë. Një djalë 23 vjeç, inferior me të meta, kështu me një zhvillim të vonuar, kishte pasion shpërthimet dhe shpërthen qenin e vetë sepse ka marrë vesh që ka shkuar te veterineri dhe veterineri ka thënë që ai ishte i mbushur me tumore dhe nuk do të zgjatë më shumë se një muaj e gjysmë. Kështu që ai vendos ta shpërthejë vetë, por duke qenë i papërgatitur, inferior, me një zhvillim të vënuar, i parsimuar, si kurse duaj, i lën pas dore nga familja dhe nga shoqëria në atë jetën e vogël të provincës, a i bën gjithmonë një gabim, do të bëj gjërat më dha, por nuk di si t'i bëj. Dhe qeni që a i do t'a shpëtoj, t'a qoj në para, sepse ka miku në tim të ngushtë, vjen sepse ka ruar t'a lidh, i ka vën tritol, i ka vën dinamit, po lën plase, qeni vjen dhe shpërthen të dera e shtëpisë. Këtu fillon komedia dramatike, nëna e cila ka vite që lëngon nga një smundje gjatë, është shkaku dhe arsye sepse kjo familje të tre fëmijë, dy vajza dhe një djalë, janë bërthyer
i kanë bërthyer jetën e tyre, si thuash. Nëna është bërë shkaku që ata nuk mund të lëvizin dot. Mm-hmm. Shtëpia është pranë një moçali dhe kjo është një metaforë mjaft interesante për të dhënë atë small life, jetën e vogël. Edhe gjithë jeta e tyre vërtitet këtu brenda, shkojnë në punë, kthehen. Ka ndodhur kjo ngjarje e madhe e pazakont. Nëna ka vdekur, shtëpia është prishur dhe vajza e madhe Naomi vjen dhe gjen në këtë atmosferë. Tani e gjithë çështja që shtron autori këtu është ç'ndodh me një familje që ka këtë background, me një familje periferike e cila është larg vrulleve të qytetërimit. Si e menaxhojnë ata fatkeqësitë e tyre? Ç'ndodh me ta? Arrin dot këta tre fëmijë të edukuar kësaj, ku secili ka parë jetën e vet, ku ka munguar harmonia familjare. Arrin dot ta menaxhojnë vdekjen e nënës dhe rregullimin e shtëpisë? Kjo është çështja që shtrohet. Afshije në fakt në këtë dramë, e cila në fakt është shumë dinamike, sepse në të njëjtën kohë, në një ngjarje, siç mund të jetë shpërthimi i shenjtë, fshihen disa mesazhe dhe disa, le të themi, periferiza edhe të ndjenjave të njerëzit. Pra në një ngjarje siç është vetëm shpërthimi i shenjtë, mund të gjesh disa lloj emocionesh njerëzore, edhe po, situata dramatike dhe problematike të një familje dhe të vetë individit. Po, patyshim. Autori ka mjaftuar ky fakt jetësor për ta ngritur një çështje artistike teatrale. Dhe ju do të shihni dhe spektatori do të shohë që poshtë kësaj ngjarje, nën shtresat e saj, mesazhet që vinë janë të shumta, sepse vajza e madhe Naomi është një vajzë e dehur, e mërzitur, e dëshpëruar nga jeta, ka lidhur gjithë jetën e vet me nënën, ka qenë aq e përgjegjshme sa domethënë të mos e braktisë nënën, por kjo ka sjell pasoja të tjera, ka humbur dashurinë e saj të vetme, është penguar, është thyer në ëndrat e veta. Gjithçka që shikon pastaj, kjo e ka bërë që gjithçka të shikoj vetëm të errëtën, të zezën në botë. Dhe ajo është bërcinike, nuk beson në të ardhmen e vet, nuk beson në një perspektivë ndryshe, nuk provon ndryshe për shkak të kësaj lidhje që ka. Por gjithashtu dhe djali Met, quhet personazhi, është inferior sepse askush nuk është marrë me të, nuk e kanë dashur të arsimohet, por s'ka vëmendjen e dur. Marrëdhëniet që vinë dhe reflektohen janë marrëdhënie të hapërdara, familja duket që s'ka qenë solide dhe edukimi i prindërve të tyre nuk është orientuar për secilin sipas natyrës dhe talentit të vet. Pastaj është dhe një vajza e tretë, Naomi, Charlotte, e cila e ka gjetur lumturinë e vet tek Krishti, tek Zoti. Ajo është përplot me lumturi, por ajo mendon dhe është antipodi i Naomit. Ajo mendon se kjo lumturia e saj mund të dhe besimi i saj mund të ringjallë nënën e vdekur. Dhe personazhet futen nëpër situata edhe dramatike, edhe absurde, edhe sarkastike, e gjithçka që mbizotëron dhe që veprimi e zhvillon është pikërisht kjo atmosferë ku gjithsecili do të përmbush egon e vet dhe e përdorin nënën sipas qëllimeve të veta. Do të shihni se shfaqen ndjenja nga më negativet më të ulta deri në më sublimet. Dashuria nuk mungon, por midis ajo nuk është faqur kurrë edhe në fëmijërinë e tyre, midis fëmijëve. Pra, është ky problemi i madh i çorientimit të njerëzve kursa po çlirohen nga një tutelë paraardhëse, nga tutela e familjes apo nga një diktat apo nga një autoritet i caktuar. Dhe kur janë të papërgatitur, qoftë nga mosdia, qoftë nga mungesa e kapaciteteve, qoftë nga ide të, do më thënë, nga ëndra dhe ide që duken të fantaksura për këtë realitet, e gjithë kjo çorodi vjen në përmjet shfaqesit. Në fakt, keni hasur ndonjë përputhje edhe me problematikat e familjes shqiptare, sepse të gjitha ndjenjat e inferioritetit, të dhimbjes, të vuajtjes, janë ndjenja universale që, pavarësisht që edhe njerëzit në Shqipëri edhe në Amerikë kanë të njëjtat ndjenja, por në lidhje me problematikat e familjes, ka pasur një lloj përngjasje, përngjasimi edhe me familjen shqiptare? Po ka
ka pika takimi shumë të forta. Dhe arsyeja sepse unë përzgjodha këtë ishte pikërisht sepse gjej një rezonancë me realitetin shqiptar të kaluar në këto vite. Sepse pikërisht tema e familjes, të cilën e lëvron autori këtu dhe shfaqja, të një familje që i ka humbur njësimin e vetë, arsyet sepse janë bashkë. Një familje, e një familje ku pjestarët e familjes janë dorzuar për para ëndrave të veta, që kujtojnë se kanë, se ndjekin ëndrat e tyre, por ju thyen vazhdimisht. Një familje periferike, e pashkolluar, e paarsimuar. Një familje që nuk është në unison me korrentet e reja të qytetërimit. Një familje lënë më njan, një familje pranë një moçali, dhe kjo është një metaforë shumë e fortë. Do më thënë, diku larkë trafikeve të njerëzimit, trafikut njerëzimit, është një familje që krijon, që edhe në situatat më tragjike, atëre kur duhet drekoj vullnetin dhe pjekurin për të amenazhuar një fatkeksi, dhe një fatkeksi si vdekja e nënës që është nga me ekstremet, po ashtu edhe prishjen e shtëpisë, nuk din të orientohen, se dikush do, por s'di, dikush di, por nuk do, këto janë personazhe, dikush do dhe s'di se si të kontribojë në këtë gjë. Pra kanë humbur këto lidhje, edhe që orientimi është fare i qartë. Kjo është mjaft, do me thënë se për, e të gjitha këto, përmblidhen në mënyrën se si këta do të duhej në fakt që të kryeni ritualin dhe ceremoninë e nënës, ta çonin atë menderime në botën tjetër dhe të mund të merrnin përsipër rregullimin e shtëpisë, por pikërisht këto nuk ndodhin. Dalin në pah pastaj në këtë situatë të smirat, zilit që kanë ndaj njëri tjetrit, ato motivet e vogla. Pasaj, autori shtron çështje të mëdha, ç'është Zoti, ç'është besimi në tre adoleshentë të cilët duket qartë që nuk kanë formim dhe konceptet të qarta për këtë në subjektin dhe vetë. Dhe kjo jep në shtresat të tjera, ata bënë qesharak, pa dyshim, sepse marin për sipër të diskutojnë dhe të flasin për gjëra shumë më të mëdha, kur duhet të bëjnë atë që ka është konkrete. Duhet pra thjesht të menaxhojnë fatkeqësinë e tyre. Pra këtu që ju thoni duhet të menaxhojnë fatkeqësinë e tyre, problemi shfaqet në art, jepet vetëm pasqyrimi i problemit apo në fund ndoshta jepet edhe një lloj zgjidhje, një mundësi për të kuptuar njerëzit se si duhet të reagojnë, nëse ndoshta edhe familja e tyre ka filluar të shpërbëhet, sepse këto probleme ndoshta jo të gjitha janë të shpërndarë në familje të ndryshme. Autori në fakt nga pikpamja e strukturës veprës e ka zgjidhur si një rreth vicios. Personazhet fillojnë aty ku fillon veprimi dhe në fund fare e mbarojnë veprimin po aty ku e filluan. Do me thënë, e rëndësishme për të ka qenë fakti, ka qenë ideja dhe mesazhi për të na treguar se këta njerëz të papërgatitur për jetën për gjatë veprimit një ore eca, për veprimit skenik, aty ku e nisin, aty dhe e bitisin, nuk jep zgjidhje, nuk është autori që lëvron happy endi. Në fakt, e le gjithë veprimin një rreth vicios. Vajza e madhe dëshiron të shkoj, merë vendimin për të shkuar, për zdiku të shkoj, për sëri, thjesht vjen si një dëshirë, naturisht, pjesa e dytë, cila është pjesë mjaft dramatike, jep refleksin e një nevoje për të folur dhe për të hapur me njëri tjetrin. Vajza e vogël Charlotte i afrohet Naomit dhe e inkurajon, dhe vllai e inkurajon të shkoj, por gjithsesi ato mbeten në një rreth vicios dhe nga pikpamja metaforike edhe kjo është një gjë shumë interesante që ne kemi ruajtur. Po, sepse edhe vetë publikun, vetë pasqyrimi të bën të reflektosh dhe ta gjesh vetë zgjidhjen sipas edhe nevojave të. Po, ai nuk jep perspektivë zgjidhje. Thjesht e le veprimin po aty ku është. Do më thënë, në nxit të shofim se pikërisht se çfarë ndodh në këtë familje, edhe fakti që personazhet nuk marrin vendime për t'u larguar, për t'a zgjidhur jetën e tyre, ose më saktë nuk nisen të shkojnë në perspektivë, është domethënës. Ai le po aty, por tashmë
natyrisht personazhet janë shëndruar dhe kanë kuptuar më mirë njëri tjetrin, kanë ndihmuar njëri tjetrin ashtu si kurse edhe kanë përqeshur apo janë përballur dhe janë mërir me njëri tjetrin. Mendoni se është koha e duhur për të shfaqur një lloj komedi drame e tillë si Shpërthimi i Qenit në një kohë kur le të themi po përflitet shumë për një krizë familjare në Shqipëri, edhe dhënat e fundit për rritjen e aborteve, rritjen e divorceve, rritjen e dhunës në familje. Mendoni se është koha e duhur për të bërë ndoshta edhe një reflektim për mes artit, i cili mund të jetë më i fuqishëm. Po padyshim unë mendoj se arti e ka për detyrë që të jetë në të njëjtin hap me problemet e shoqërisë, të marti pasyroj. Ma dje mundësisht të sugjeroj edhe ndonjë zgjidhje. Është në funksionin jetësor të artit kjo, për këtë arsye dhe ekziston. Unë mendoj që tema e familjes duhet të lëvrohet, duhet të qëmtohet dhe duhet të eksplorohet më shumë nga teatri. Një bazë shoqërisë. Po, madje do të ishte me vend të thuaj sugjerimi se autorët shqiptar duhet ta marrin seriozisht plagët e familjes të shfaqura në këtë kohë. Ne kemi problemet më dha të divorcit, kemi dhunën në familje, kemi mungesin e vëmendjes nda edukimit fëmive, probleme shumë të më dha, kemi problemin e drejtave të fëmive, por dhe të detyrimeve dhe detyrave të tyre të cilat ende familja dhe shoqëria nuk arritur të qartësoj dhe t'i verë në balancë me njëra tjetërën. Një nga refleksionet që vjen pikërisht nga kjo shfaqje është fakti që kur nuk ka harmoni dhe kur nuk ka mirë kuptim dhe kur një tutel zvendësohet me një tutel tjetër ndaj fëmijëve, ka vetëm negativitet, ka sherrë, ka mëri, ka vese, shfaqen fenomenet të tilla negative. Dhe këto janë pikërisht mesazhe që vlenë shumë për shoqërinë dhe për gjendjen e familjes sot. Natyrisht kjo flet për një realitet tjetër në një kohë tjetër, por mesazhet dhe aktualiteti i disa prej këtyre mesazheve përputhet mjaft mirë me realitetin shqiptar. Ka qenë vështirë të gjeje aktorët të cilët do të bënin këto role? Cilët janë kasti i aktorëve dhe le të themi grupi artistik që do të vëjnë në skenë, që kanë kontribuar? Jo, nuk ka qenë vështirë. Unë pata një ofertë nga drejtoresha, zonja Suela Konjari, cilën e falenderoj dhe jam mirënjohës, dhe përzgjodha këtë pjesë, sepse për këto arsye që u thash, sepse më duke që ajo i flet mjaft mirë realitetit, një pjesë të fortë realitetit të familjes shqiptare, dhe pastaj unë përzgjodha aktorë të rinj, të cilët i njifja, dy prej tyre i kam pasur student, dhe ata janë Armela Demaj, e cila është aktore njohur në teatrin e Metropolit, ka qenë aktive me disa role, që luan rolin e Naomit, pastaj Shqyrica Ushaj, i student, ka mbaruar masterin në rolin e Met, dhe Laura Nezha në rolin e Charlotte's, vajzës e vogël. Unë i kam pas njohur, natyrisht, të tre aktorët, më përpara jo vetëm personalisht, për edhe nga aktiviteti tyre, dhe vendosa që të le të themi nuk është se keni bërë një punë kërkimore, sepse nuk kishit parasysh se cili aktor mund të shkonte më shumë me personazhet tuaja. E keni pasur të lehtë këtë pjesë? Jo, e kam pasur të lehtë sepse cilësitë e aktorëve të përzgjedhur përputhen, po, unë ishin të identifikuar edhe përputheshin me cilësitë kryesore të personazheve. Kështu që në këtë kuptim nuk e pata të vështirë. Shfaqja ka kaluar përmes një procesi mjaft intensiv, të vështirë. Ne kemi bërë prova dhe eksperimente për të parë në shumë plane, natyrisht për të gjurmuar dhe për të nxjerë humorin e saj, por edhe aspektet dramatike, edhe aspektet komike dhe aspektet thellësisht tragjike të personazheve dhe situatat të ndryshme në për cilat ata kalojnë. Kështu që është bërë edhe një lloj punë studioje dhe besoj që rezultati do të jetë i mirëpritur nga spektatori. Është një lloj, një tip dramaturgjie pak e largët për ne, natyrisht, por jo e panjohur. Ne kemi eksploruar sipas ideve dhe mendimeve tona për të
mundur që ta bëjmë më të kuptueshme, më të pranishme për spektatorin shqiptar. Po, dhe natyrisht që ajo të mund të rezatoj të gjitha llojet e ndjesive, sepse në dramaturgjinë e saj janë që nga buzëqeshja në qeshja e qeshura e forte, qeshura sarkastike, madje edhe mallëngjimi dhe lotët. Kështu fillon kjo lloj komedie, i ka të gjitha, fillon, është në natyrën e këtyre komedive që impleksin të gjitha llojet e emocioneve. Për ju kaq është hera e parë që bëni një dramë amerikane në Teatrin Metropol? Keni pasur bashkëpunime të tjera? Jo, unë ve në këtë lloj gjinie punoj për herë të parë këtu. Unë kam luajtur si aktor këtu natyrisht dhe besoj se dini, po si regjizor provoj, edhe për herë të parë provoj këtë lloj gjinie këtu. Kështu që ka qenë një eksperiencë mjaft e vlefshme dhe e vështirë dhe edhe stresante, por edhe e kënaqshme në fund. Ashtu sikurse vinë eksperiencat nga gjërat e reja, të njohura në distancë, por të pa eksploruara. Kështu që edhe nga pikpamja ime profesionale më ka vlejtur jashtëzakonisht shumë. Po, në lidhe me dy elementet kryesor të artit, që është mbështetja e institucionet kulturore, por gjithashtu edhe vëmendja publikut, i keni pasur të dyja, jeni të kënaqur? Po, unë jam i kënaqur me mbështetjen nga institucioni, jashtëzakonisht i kënaqur, madje drejtoresha na ka asistuar në të gjitha fazat, edhe ka qenë një inkurajus edhe mbështetëse, jo vetëm si drejtoresh, por edhe si aktore edhe si mike, pa dyshim. Ndërkohë që më duhet të theksoj që kam bërë një punë të lavdërueshme këtu, edhe skenografi i shfaqjes Hysni Loka, edhe kostumografia Ina Elezi, edhe asistente regjizore Brunilda Borova, që janë integruar shumë mirë brenda ekipit edhe kanë deshifruar dhe kanë sjell atë frymën që kemi dashur të japim nëpërmjet kësaj shfaqje. Unë jam shumë i kënaqur nga mënyra se si më ka inkurajuar institucioni, natyrisht dhe nga ekipi të cilin përzgjodha, dhe pam që, do më thënë, në disa prova që kemi bërë edhe në atë provën generale, me shfaqja u pritë jashtëzakonisht mirë, natyrisht që gjithmonë do ketë vërejtje, por i gjithë kujdesi jonë është që të bëjmë një shfaqje për spektatorin, të pëlqyeshme për spektatorin shqiptar, sepse e gjithë ky modul është shumë i vlefshëm. Edhe kjo është një nga sfidat edhe të regjizorit dhe të ekipit. Një shfaqje po, por do të jetë një shfaqje akademikisht e rregull dhe me të gjitha parametrat e tjera, apo ne do të respektojmë një nga parimet bazë të teatrit që do duhet patjetër shfaqja të bëhet për spektatorin. Për spektatorin i cili vjen të shikon. Kështu që kemi bërë kujdes që të jetë ky raport dhe shfaqja është pritur mirë. Për skenografin, duke qënë se është një dramë dhe ka shumë, jo vetëm dramacitet, por edhe aksion dhe levizje dhe shumë personaje, e keni qitur apsion e duhur për skenografin ashtu si që ju dhe dëshëronit? Po, naturisht, ne kemi luatur me elemente për të dhenë atmosferin e kësa shpijet, familjes, të vendit veprimit, brenda kushteve dhe bugjeteve që ka, naturisht kemi pasur parasysh që bëhet fjalë për të punuar dhe për të gjetur element të teatrit të varfër, të themi, brenda kushteve shqiptare. Këtë termin e teatrit të varfër është një term teatror shumë i njohur, do më thënë me minimumin e mundësive teknike të mund të prodhosh maksimumin e energjive, të emocioneve dhe të ndjesive, të personajeve për ta përfshirë publiku. Gjithë elementeve që bëjnë. Po, gjithë elementeve. Po, për promovimin, janë në DNA, sepse në fakt kultura ndaj artit në Shqipëri është disi, do më thëmë, periferikë, në kuptimin që nuk është është bërë zakoni qytetarëve të shkojnë ardashësve, vetëm ata që cilët e vlerësojnë dhe duan artin të ndoshta kanë lidhe me të, mund të marrin pjesë. Promovimi është i duhur, duhet më shumë të lobohet për teatrin, për gjitha këto drama dhe komedi, për fëmi dhe për të rritur që vjenë në skenë, sepse ndoshta jo të gjithë janë në DNA. Po, kjo është nga problematikat më të mëdha të teatrit sot. Mendoj unë, vëmendja
për ta publikuar shfaqjen, por dhe vëmendja e medjave në përgjithësi këtu tek ne, të paktën në teatrin e Metropolit, është ndjekur praktika e konferencave me gazetarët, konferencave të shtypit, dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Përkohë që kjo shfaqje del me rastin e 28-29-torit dhe natyrisht nuk mori vëmendjen e plotë të medias, por unë mendoj se për shfaqjet e teatrit në përgjithësi do duhet të ketë më shumë vëmendje, më shumë publicitet, jo vetëm nëpërmjet gazetave, por dhe organeve tjera të shtypit edhe televizioneve, ndoshta më shumë. Nuk shikoj aq shumë vëmendjen e dur, edhe në fakt mund ta cënojë. Jo vetëm nga padyshim. Për shembull, njerëzit duhet të jenë më të mirë informuar për fundjava, çfarë kanë teatrin Metropolin, teatrin Kombëtar, teatrin eksperimental, kujtim se po i vogli në operan. Mendoj që duhet një vëmendje dhe duhet një lloj strategjie nga të gjithë institucionet për të shkuar spektatorit në shtëpi dhe për t'i thënë se çfarë kanë për këto institucione. Ju aktualisht po shihoni suksesin e shpërthimit të qinit, po keni menduar për vënë një skenë duke qenë ju regjizori të një vepre tjetër, edhe çfarë do dëshironit? Akoma mbeteni tek drama apo do doni të eksperimentonit? Në fakt kjo është një komedi dramatike dhe unë duhet ta theksoj këtë gjë që edhe për ju. Si çdo regjisor tjetër ka në sirtarin e tij shumë projekt. Natyrisht do të më pëlqente të vija një dramë, sepse kam disa projekte, disa vjeçare që i mbaj dhe ju rikthehen vazhdimisht. Po kjo nuk është thjesht për kapriç, problemi është që një regjisor ndjen realitetin, ndjen problematikat e realitetit dhe ja përshtat këtij aktualiteti therret më saktë nxjerr nga sirtari i tij një vepër dramatike, apo komike, apo sarkastike, apo çfarë do lloj tjetër, apo poetike, për t'i folur spektatorit sotëm, sepse është për shkak të problemeve të aktualitetit që ekzistojnë edhe dramat ndryshme të cilat kushti i parë është që i drejtojnë spektatorit dhe duhet të prodhojnë kënaqësi për të, pastaj edhe gjërat të tjera. Kështu që unë kam disa projekte në sirtarin tim, ose si themi, kam disa projekte që i mbajtë ngrohta, por të shofim se si do t'jenë ofertat dhe qëfar. Vartë, ideja dhe realizimi mbi të tjimë. Edhe nga stina, themi në thonjza, e problematikave shqiptare, me gjithse realiteti shqiptar ka e shumë probleme, sa mund t'i drejtohesh me qëfar dhe lojgjinie, edhe mundet t'i japësh mesaje me nga forma nga më të ndryshme. Zotë Kastriot, për të informuar dhe publiku në cilën sal do tjetë, në cilën orë dhe në qëfar ditësh, bëtë fjallë vetëm për fundjavën, dhe në fund të sezonit. Po, shfaqja do të vazhdojit, tashmë do tjetë ditën e premte të shtunë të djelë në salën Qehov, në orën 19:00. Janë tëftuar dhe të mirëpritur spektatorët, po, audienca juaj, shikuesi tuaj. Do të marrin kënaqësi, nga të gjitha llojet. Për të shkëputur edhe nga rutina dhe metropoli, gjithë stresi, trafiku, për të ndjekur një shfaqje arti, për të qetësuar dhe për të reflektuar sigurisht. Po, padyshim, se ka qenë edhe një periudhë në fakt që tani dalin në sezoni ku dalin shfaqjet në të gjitha institucionet dhe njerëzit kur erdhën edhe u kënaqën dhe thanë sa mirë që rifilluan. Por besoj që do të bëhet një publicitet më i mirë dhe më i organizuar, sepse shfaqja sapo sërpresht dhe besoj që do të ndiqet, do të vazhdojë gjatë gjithë sezonit. Përveç se i presim të gjithë publikun dhe audiencën tonë, unë të uroj shumë suksese, jo vetëm për këtë dramë, por në gjithë karrierën tuaj si aktor dhe si regjisor, dhe të falenderoj shumë dhe për kohën. Ju faleminderit dhe juve, dhe ju uroj gjithë mirat. Faleminderit. Mirë arsye të tjera. Patjetër që do vim prapë, dhe suksese. Miqtë e mi, ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe sigurisht ju presim në salën Çehov çdo fundjavë në orën 19:00. Faleminderit.